në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Lajmi bukur sa do të rritën pagat për pensionistët, mosuesit, mjekët dhe policët. Arsimtarët, bluzët e bardha dhe policët do të përfitojnë rritët të pagave vitin në ardshëm, referuar projekt bugjeti 2022, fondi vjetor për rritën e pagave është 2.4 miliardë, Rreth 19.6 milion euro dhe parashikon rritje këto kategori në masën 6% bi pagën e funksionit. Por sa rritet konkretisht në vlerë paga për këta punonjës të arsimit, të shëndecis apo të mbrojtjes? Një mjek aktualisht ka një pak për funksion në nivel mesatarë 79.8 mil lek dhe me shtesën prej 6% paga e ti vitin e arqëm rritet rreth 4.700 lekë duke u bërë 84.500 lek, kurse për infermierët që kanë një pak funksion prej 51.800 lek në 2021. Vitin tjetër paga e tyre do të rritet me 1600 lek, duke arritur në 53.400 mijë lek, ndërsa për arsimtarët që kanë një pagë mesatare prej 72 mijë lek, aktualisht do të paguhen vitin e ardhshëm 76.3 mijë lek, pra paga e tyre do të rritet me 4300 lekë. Ndër të tjera pagat e punojësve të burgjeve pritet të rriten për të barazuar me ato të policisë së shtetit, ndërsa këto të fundit që ushtrojnë veprimtari jashtë vendlindjes do të përfitojnë bonus gjatë gjithë vitit të ardhshëm. Paralelisht në projekt buxhetin 2022, qeveria parashikon dhe indeksimin e përvitshëm të pensioneve, duke vënë në dispozicion një fond prej 2.6 miliard lekë rreth 21.2 milion euro, duke marrë si referencë pensionin mesatar të pleqërisë në qytetë dhe indeksin për 2.7% të këti viti, gjdo pensionisë në zonat urbane do të përfitoj indeksim pensioni 600 lek të reja, teksa për pensionet në zonat rurale që ka një pension mesatar prej 9.2 milek, shtesa pensionit është rreth 250 lek të reja, Pensionistët do të përfitojnë bonusin edhe këtë vit, por ende financat nuk kanë përcaktuar se sa do të jetë fondi që do të alokohet, gjë e cila pritet të përcaktohet në rishikimin e fundit të buxhetit me akt normativ. Një vit më parë bonusin e fund vitit për 5000 lekë e përfituan në total mbi 688000 pensionistë. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.